Informacionet e marra nga Instituti i Gjeoshkencave, Ujit dhe Mjedisit, si dhe qendrat sinoptike homologe të vendeve fqinje, flasin për një fundjavë të karakterizuar nga stuhi dhe rreshje të mëdha shiu, të cilat mund të jenë shkak për përmbytje në disa zona, kryesisht në prefekturat Shkodër, Lezhë, Durrës, Fier apo Gjirokastër. Me qëllim marrjen e masave parandaluese dhe vënien nga dishmëritë strukturave operacionale në nivel qendror dhe vendor, Ministria e Mbrojtjes përmes Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile, në bazë të ligjit për mbrojtjen civile, njoftoi në kohë prefekturat dhe pushtetin vendor, të cilat në bazë ligjit janë reaguesit e parë në raste emergjencash. Në këto dy vjet të kalimit të menaxhimit emergjencave civile në përgjegjësi të drejtë për drejtë, Ministria e Mbrojtjes, krahas përballimit të fatkeqësive, ka pasur vëmendje të veçantë ndërhyrjet për parandalimin e dëmeve që vijnë nga fatkeqësitë natyrore. Është edhe fal këtyre ndërhyrjeve të forcave të armatosura mbështetur nga pushteti vendor që sot, pavarësisht se rreshjet kanë qenë dhe do të jenë intensive, situata deri në momentin që flasim paraqitet e qetë. Dhe vendbanimet që çdo vit kanë paraqitur situata të vështira për mbytyesh, nuk duket se do të i ekspozohen rrezikut përvitshëm. Që prej vitit 2018, Ministria e Mbrojtjes, duke vlerësuar rreziqet e shkaktuara nga përmbytjet si një nga fatkeqësitë kryesore që prekin territorin e Republikës së Shqipërisë, ka ndërhyrë masivisht në forcimin e argjinaturave të lumenjve në disa nga zonat më të rrezikuara. Në bashkëpunim me Bashkinë Fier, efektivët e forcave të armatosura kanë përfunduar forcimin e argjinaturave të lumenjve Vjoz dhe Seman, duke kontribuar në sigurinë e banorëve të një zone që përmbytej çdo vjesht dhe çdo pranverë. Fal projektit përbashkët të Ministrisë Mbrojtjes dhe Bordit Kullimit, tani më edhe segmenti Gos Ballaj në Lumin Shkumbin, Proi Gryk Manati, Proi Troshanit, AI Plan Zejmen dhe derdhja e Proi të Gorishovës janë më të sigurta, çka ka bërë të mundur që pavarësisht rreshjeve të dendura të ditëve të fundit, mos përsëriten situatat e përvitshme apokaliptike në disa nga qarqet ku i kemi parë të ndodhin për shkak të motit keq dhe të lumit që dilte nga shtrati. Vetëm gjatë vitit fundit janë pastruar 450 km kanale ujrash, çka ka sjellë ndikim të menjëhershëm në mbrojtjen e tokave nga vërshimi i ujit. Në bashkëpunim me Bankën Botërore dhe PNUD, Ministria e Mbrojtjes po punon edhe për hartimin e zvoglimit dhe zbatimin e studimeve të fizibilitetit dhe të strategjive të zvoglimit të riskut ndaj fatkeqësive, dhe për herë të parë, emergjenca civile në Shqipëri do të kenë shumë shpejt module specifike të ndërtuara në bashkëpunim me Bashkimin Evropian për të ndërhyrë në kohë reale në rast emergjencash tërmetesh, qofshin emergjencash civile, qofshin ato përmbytje, por edhe tërmete, zjarre dhe çdo emergjencë tjetër. Edhe pse gjatë këtyre ditëve, fatmirësisht për të gjitha arsyet që rëndita më sipër, nuk kemi pasur të njëjtat situata me të cilat jemi përballur thuajse çdo vit, kryesisht në ato zona të cilat i kemi cilësuar si zona të kuqe, moti i keq i këtyre ditëve sërish mund të na ekspozojë në situata të papritura. Sistemet e kanalizimeve që janë dëmtuara, ndërtimet e pakontrolluara në zonat e rrezikuara, kolektorët e bllokuar apo probleme të ndryshme që kanë ardhur si shkak i zhvillimit kaotik i deri pak viteve më parë, sërish na ekspozojnë probleme të mundshme sa herë që prurjet paraqiten që të jenë një intensiteti të lartë. Për këtë arsye, strukturat e mbrojtjes civile në nivel qendror dhe vendor, bashkitë dhe prefekturat, forcat e armatosura dhe policia e shtetit janë gatishmëri dhe të mirë koordinuara për të reaguar në kohë dhe me efikasitet. Jam shpresë plot se fal asaj çka kemi bërë, nuk do të përsëriten më situatat e viteve të shkuara, veçanërisht në qarqet e Shkodrës, Fierit, Vlorës dhe Lezhës. Megjithatë, marshkas t'i bëj apel çdo qytetari që në rast rreziku nga përmbytjet të njoftoj me njëherë strukturat e tyre vendore të emergjencave civile për të ndërhyrë në kohë, apo të telefonoj numrin e emergjencave 116-116. Bashkit, prefekturat, specialistët e mbrojtjes civile në gjithë vendin kanë koordinuar planet e masave dhe janë të angazhuar dhe të gatshëm
për çdo operacion ndërhyrjeje në ndihmë të kujtdo që mund të ketë nevojë apo që mund të rrezikohet nga shirat e vrullshëm në mënyrë që të mos cënohet asnjë jetë njeriu dhe të bëhet gjithsa është e mundur për të parandaluar dëmet në bujqësi dhe në blegtori.